Përshëndetje të nderuar televizionistë, kudo që jeni duke na përcjellur në këto momente takimin i sonte i kushtohet situatës në Maqedoni, raporteve të Maqedonisë me Fqinjët, në pozitën e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë dhe aktualitetet tjera që ndërlidhen me këtë vend fqinj të Kosovës. I ftuari i sondëm është një personalitet politik i rëndësishëm. Është hera parë që Maqedonia e ka një kryetar të kuvendit nga partitë shqiptare. Talat Xhaferi është mysafiri im sonte. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Keni ardhur në Kosovë për pak orë për të marrë pjesë në një ceremoni që është transmetuar drejt për drejt nga katedralja Nën Tereza, pra kushtuar shenjtores me origjinë shqiptare, nënës Terezë. Këto pak orë si e kaluat në këtë ceremoni? Mbi gjitha ceremoni protokolare që ka të bënë me shuhurimin e shenjtores Nën Tereza dhe katedralës tu në Prishtinë. Çdo mend që si i ftuar nga Republika e Maqedonisë, sekretar parlamenti, me kënaqësi do të thënë isha pjesë e asaj ceremonie dhe kaloi në formën më të mirë që ishte e mundshme të kalojë. Ndërkohë pak më herët keni marrë pjesë shkurtimisht në një ngjarje, në një konferencë ku mbajt edhe një fjalë, një kumtesë tuaj aty për situatën në Maqedoni, për perspektivën e Maqedonisë, duke prekur nga ajo që ju e keni shkruar aty, që e publikohet pastaj edhe në faqen tuaj zyrtare në Facebook, sfidat që e presin në Maqedoninë. Fakt sfidat janë përpara. Maqedonia ju e dini se ka humbur goxha kohë në për situata të krizave, në për momente jo fort lehta. Tani ky sezon i ri parlamentar që ka nisur edhe në Maqedoni, çfarë shpresë ju jep se do të përshpejtohet ecja e vendit tuaj për të kaluar disa pengesa që tashmë dihen ekzistojnë prej disa kohësh? Në fakt, Republika e Maqedonisë kohë të gjatë po përcjellet me krizë politike, e cila krizë tentoi dhe pritej që të zgjidhet me zgjedhjet e parakohshme 11 dhjetorit. Mirëpo situata e tillë politike jo që nuk u tejkalua plotësisht me zgjedhjet, në fakt me tendencën për të penguar transferin e pushtetit në shumicën e re parlamentare, rezultoi që procesi i konstituimit të parlamentit të përmbyllet me dhunë në 27 prill. Në fakt, qytetarët me forcë hynë në parlament, por të ndihmuar nga një pjesë e deputetëve të cilët nga brenda hapën dyert e parlamentit dhe mundësuan që qytetarët të futen brenda. Kjo është pika më e zezë që në historinë e mbetësimit të Maqedonisë ka mund të ndodhë për skaj gjithë problemeve brenda dhe në relacion me marrëdhëniet ndërkombëtare me Fqinjët dhe në kontekstin e tendencës për antarësim të shpejtë në Unionin Evropian dhe në NATO. Më 27 prill, me zgjedhjen e kryetarit parlamentit, në fakt i kthehen punës institucionale që parlamenti të vihet në funksion në formën e plot, dhe më pak të merremi me çështjet që kanë ndodhur deri më 27 prill. Kjo nuk do të thënë që ne kemi hequr dorë nga aspekti i përgjegjësisë të gjithë atyre që kanë qenë pjesë e ngjarjeve të 27 prillit, por si parlament mendoj që është rrugës që të lejohen institucionet përkatëse të marrin dhe të veprimet e duhura që tani më janë edhe të ndërmarrura. Dhe si shumicë parlamentare jemi të koncentruar në programin reformues me të cilin qeveria ka dalë para parlamentit, të është quajtur programi 369, që nuk kupton afatet e zbatimit të asaj që janë reformat imediate që duhet bëhen në afat 3 mujor, për 6 mujorin dhe 9 mujorin e parë. Ajo që është karakteristike është se shumica e re parlamentare, në fakt qeveria, me një vrull të theksuar, është qasë raporteve në veçanti me Fqinjët për të mund të tejkalohen mos kuptimet brenda Fqinjëve, gjithsesi mes Fqinjëve. Në fakt, Republika e Maqedonisë
për skaj Fqinjët jugor, gjithsesht të Republikës së Greqisë, çështje të hapura ka me Bullgarinë, ka me Serbinë rreth statusit të kishës, dhe mendojmë në kuptimin e marrëdhënieve ndërkombëtare me të vetmit fuqi që Republika e Maqedonisë nuk ka çështje të hapura në aspektin e sovranitetit territorial, tërësisë territoriale e kështu me radhë, janë Republika e Kosovës dhe Republika e Shqipërisë, me të cilët në kuptimin e marrëdhënieve ndërfisësore, domethënë nuk ka çështje të hapura. Ajo që ishte çështja e hapur me Republikën e Kosovës via kufitarit, tani më siç dihet me aktin e njohjes së Republikës Kosovës nga Republika e Maqedonisë në vitin 2008-2009, është e kaluar domethënë edhe ajo çështje që via kufitare është e përcaktuar dhe qytetarët janë qartë të përcaktuar. Bëhen përpjekjet e fundit që edhe pikat kufitare që kanë qenë të kontraktuar për të vënë për kalim sa më të lehtë qytetarëve janë në fazën përfundimtare domethënë të ndërtimit të infrastrukturës të përbashkët. Dhe këto janë çështje për të cilën Republika e Maqedonisë tani më ka marrë një vrull të veprimit konkret në këtë drejtim. Janë intensifikuar komunikimi dhe kontakti i drejt për drejt të institucioneve, gjithsesi barsëve të institucioneve më të lartë, në komunikim të drejt për drejt me Fqinjët në kuptimin e kalimit të mosmarrëveshjeve. Siç dihet, më 1 gusht, Qeveria e Republikës së Maqedonisë dhe Qeveria e Bullgarisë nënshkruan marrëveshjen bilaterale për të kalim të mospajtimeve rreth çështjeve që kanë të bëjnë mes dy vendeve. Është intensifikuar komunikimi me Republikën e Greqisë, zaten ditë më parë në Maqedoni, gjithsesi në Shkup, ishte edhe vetë ministri i punëve të jashtme të Greqisë, zoti Kocias, i cili la shpresë se mendimet janë edhe të Republikës Greqisë që këto çështje do duhet të intensifikohen mbas zgjedhjeve lokale këtu në Republikën e Maqedonisë dhe të gjendet zgjidhje e pranueshme për të dy palët që të mund të tejkalohen dhe mbetet çështja e statusit të kishave mes raporteve të Maqedonisë dhe Serbisë, por janë çështje për të cilat autoritetet fetare bëjnë punën e vet. Mendoj që shumë nuk e ngarkon aspektin politik të marrëdhënieve politike mes dy vendeve, por mbetet si çështje e dy kishave që duhet të sqarojnë në çështje. E përmendet pra rastin e dhunës në kuvendin e Republikës së Maqedonisë që shoqëruan në momentin kur ju zgjodhi kryetari i kuvendit, kujtojmë që u sulmuan deputetët në rastin e Zjadin Selës, por a ka vepruar drejtësia deri tani? Ai ka adresuar si duhet këto ngjarje që ju thatë se janë një zezë për Maqedoninë. Kujtojmë edhe faktin se është raportuar se aty ka pas përfshirje edhe të shërbimeve të ndryshme. Fakti që prezent kanë qenë dhe pjesëtarë shërbimeve të ndryshme është çështje që edhe në video incizimet që mësëndej janë vërtetuar është pa dhe është çështje që botërisht njihet dhe dihet. Çdo mend që ngjarjet e 27 prillit kanë qenë skenar mirë i përgatitur dhe nuk mendoj që për opinionin nuk ka nevojë me hy në tezat shtash kush janë scenaristët e gjithë atij skenari, për faktin që debati që bëhet në parlament dhe protestat që bëheshin jashtë parlamenti, nëse i analizoni çdo mend që lidhshmëria e porosive që shkonin nga brenda jashtë dhe që porosit që merreshin prej jashtë brenda, të lënë hapësirë që të vërtetohet se ka një skenar të përgatitur mirë nga forca politike dhe me thënë brenda vendit, normal të mbështetura edhe me nisma të sferave të interesit të ndryshëm rajonal dhe më gjerë ndërkombëtar. Institucionet përkatëse në Republikën e Maqedonisë kanë 3 grupe të veprimit ndaj pjesëmarrësve në gjithë ata akt. Një veprim është ndaj qytetarëve pjesëmarrës në turp, që në një farë forme mund të llogaritet edhe është e përmbyllur, jo ndoshta në formën që kanë merituar për të përmbyllur, por si çështje shtash unë nuk mor për drejt të komentoj kompetencat e gjyqësorit si pushteti i pavarur, por mbi gjitha si veprim le hapësinë që tek qytetarët të ketë dilemat për atë se çka dhe si është vepruar. Dhe dy lëndë tjera që janë të ndara, njëra ka të bërë me aktin e sulmit ndaj Zjadin Selës, i cila trajtohet si tentim vrasje, dhe lënda tjetër është për krim të organizuar, që ka të bën me hetimin dhe parahetimin për rolin
dhe kontributin në thojza thënë të deputetëve nga brenda për të mund të mundsojnë hapjen e dyrëve dhe futjen e qytetarëve brenda në Parlament të Republikës Maqedonisë. Unë si krye parlamentar dhe Parlamenti në përgjithësi me kërkesë të prokurorisë kemi dhënë gjitha materialet e duhura që të mund të konstatohet akti përgjithsisht të vepra ashtu siç është definuar, dhe normal që Parlamenti bashkëpunon me prokurorinë për të mund që deri në fund të zbardhen aktet të cilët kanë ndodhur në Parlament, dhe ne jemi të koncentruar për punën e ardhshme të Parlamentit dhe më pak jemi të koncentruar rreth çështjeve që kanë ndodhur me 27 prill, po ajo nuk do të thonë që i kemi lënë anësh. Prandaj ishte pyetja se ç'bën drejtësia. Kemi lënë që institucionet përkatëse të janë në proces. Janë në proces dhe të vinë deri në aktin përfundimtar, domethënë me veprimet. To ishin ato që ndodhen në kuvend, por ju dini se i kanë paraprirë edhe ngjarje të tjera, rotacionit pushtetit në Maqedoni, një rotacion i vështirë si duket, siç ka qenë afera e përgjime, pastaj ka qenë rasti i Kumanovës. Po për këto drejtësia në Maqedoni është duke vepruar ashtu siç do duhet bënte. Atë që përmendet se gjithë kësaj situati ka paraprirë situata e publikimit të materialeve të përgjuara, qofshin ato të ligjshme apo të paligjshme, në esencë përmbajtja është ajo që rezulton me aktet masandeh dhe me ngjarjet. Çdo mend që si pasojë e tentimit për dalje nga ajo krizë politike, vitin 2015 me bisedimet katërpalëshe të partive politike atëhershme në Parlament, me thënë VMRO-DPMN-s, Bashkimi Demokratik për Integrim, LSDM-s dhe PDSH-s, u arrit marrëveshja ashtu quajtur e Prozhinos, gjithsesi e Shkupit, me të cilën duhej dhe ishin të përcaktuara pikat mbi të cilat do të tejkalohet kriza dhe do të dilet nga kriza. Mbi atë bazë u themelu qeveria teknike, e cila duhej të marrë përgjegjësinë për organizimin e zgjedhjeve. U ndryshua kodi zgjedhor në pjesën që duhej të ndryshohet në kuptimin e përforcimit të rolit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, dhe në atë drejtim u organizuan zgjedhjet e 11 dhjetorit. Për fat të keq, edhe pse me themelimin e prokurorisë speciale për disa çështje që poseduesit e materialeve të përgjuara ishin zotuar se ata do të publikohen dhe do të zbardhen deri në fund, prapse procesi i rasteve që i përmendet ishte në një fazë të avancuar juridike, domethënë gjithësore, dhe në atë kuptim lihet hapësinë që institucionet përkatëse në fazën e duhur të procedurës adekuate, domethënë juridike, të mundet të rikthehet atij materiali që zbardhet deri në fund. Mbi gjitha, premieri sot që është zotuar në fushat para zgjedhore se ato raste do të zbardhen deri në fund. Ne kemi ndërmarrë masa për shkarkim të prokurorit dhe është shkarkuar prokurori publik i Republikës së Maqedonisë. Në procedurë jemi të shpalljes së vendimit për zgjedhje të prokurorit të ri dhe mendojmë që me këto veprime do të duhet të krijohet instrumenti i duhur, i besueshëm, i cili ndoshta do të rikthehet gjithë procesit për të mund ta zbardhë deri në fund, për faktin që ajo është e nevojshme edhe për qytetarët e Republikës Maqedonisë, edhe për qytetarët e Republikës Kosovës, për faktin që pjesë e familjarëve të tyre kanë qenë të implikuar, domethënë në rastin e Kumanovës në Çanti, dhe mbi këtë bazë duhet dhe ne si Parlament mbështesim çdo nisëm e cila do të çon drejt zbardhjes përfundimtare dhe një vendimi të besueshëm për gjithë në këtë proces, domethënë që ka ndodhur në këtë rast. Një parlament që po has në pengesa nga VMRO-ja, partia e Gruevskis, si do të tejkalohen pengesa që i bën Nevozita në këtë rast? Duke u bazuar në ngjarjet e 27 prillit dhe në gjitha vlerësimet pasuese për punën e parlamentit, unë si krye parlamentar pa të vlerësuar se do të ketë ashtu instrumenti dhe ashtu tendence të pengimit të punës së parlamentit në kuptimin procedural. Në kontekst demokratik, nga pamja e parë, mund të thuhet që nuk diskutohet dhe nuk është problematike sjellja e tillë e deputetëve të VMRO-DPMN-s. Mirë po, ka instrumente rregullorja që i siguron që ato çështje mund të tejkalohen. Unë isha i koncentruar që për një kohë të caktuar edhe opinioni publik,
edhe vetë deputetët të kuptojnë se mënyra të cilën e kanë zgjedhur për veprim në parlament nuk është e pëlqyeshme për qytetarët dhe në fakt humbësit më të mëdhenj për atë veprim dhe për atë mënyrë të punës së grupit të deputetëve parlamentarë, më thënë të koalicionit VMRO-DPMN dhe partive tjera që janë në koalicion, bie ndesh me pritshmëritë e qytetarëve dhe trupit votues të vetë atij subjekti, gjithsesi atij koalicioni. Dhe mbas pushimeve vlerësoj që edhe ata kanë kuptuar publikun, domethënë kanë kuptuar se publiku nuk arsyeton një sjellje të tillë, një stërzgjatje të diskutimeve në kuptimin folësit të jetë të njëjtës parti dhe të ketë 20-30 replika nga e njëjta parti, në kuptimin që replika është e definuar si akt i përmirësimit apo plotësimit të asaj që parafolësit ketë thënë ose të ketë vërtetuar, dhe nëse aq kanë mos pajtueshmëri në qëndrimet e vet, ajo lën hapësinë se çka ndodh me vetë VMRO-DPMN. Ata kanë shfrytzuar një normë të rregullores ku përcaktohet që më spaku 5 deputet të njëjtës apo të partive të ndryshme mund të krijojnë grup parlamentar. Dhe mbi atë bazë ata e komentojnë dhe e interpretojnë atë normë si mundësi që me 50 deputetët që i kanë të kenë 10 grupe parlamentare, që në kuptimin e funksionimit apo organizimit politik nuk mund ajo të ndodhë për faktin që për të mund të jenë grup parlamentarë të duhet distancohen nga pjesa tjetër e partisë. Dhe ajo le përshtypjen se partia ka probleme brenda vetes dhe ajo nuk i ndihmon atyre, por në instancë të fundit, domethënë nuk kanë mund deri në fund ta shfrytëzojnë që të bëhen pengesë. Unë si kryeparlamentar komunikimin e mbaj me një koordinator të atij koalicioni dhe ajo shkon koordinim në rregull, normal që me vendime të caktuara politike ka edhe stërzgjatje të seancave, por mbi gjitha mendoj që duke pas parasysh faktin që jemi para zgjedhjeve lokale, ai tension dhe ajo mënyrë e punës së parlamentit nga vetë grupi parlamentar i opozitës, më thonë VMRO-DPMN, do të ndryshon dhe do të ketë një dinamik dhe një intensitet të ri të punës në parlament. Është kohë e shkurtër prej se është formuar qeveria, megjithatë ndoshta sa për të një vlerësim në lidhje me punën që bën qeveria aktuale në Maqedoni, pra si është duke funksionuar qeveria e Zaevit sipas jush dhe çka janë duke bërë aty ministrat shqiptar? Pa realisht shumica parlamentare është e ngushtë. 62 firma kundrejt opozitës me 58 firma. Diferencë e vogël. Është diferencë e vogël dhe normal që kërkon disiplinë të vetë deputetëve që të jenë prezent në aktet e votimit në veçantë të rendit ditës dhe në aktin e votimit të pikave ashtu pas mbarimit të debatit për pikat e caktuara. Qeveria është ende në 100 ditën e parë dhe mendoj që i është lënë kohë e dur që të sistemohet, të mund të marrin veten nëse mund ashtu të thuhet dhe nga kalimi i 100 ditësh fillon edhe vlerësimi institucional dhe me thënë i punës së tyre. Tani më opozita ka ngrit 4 interpelancë, gjithsesi 6 interpelanca individuale për 6 ministrat përbërjes, edhe pse praktikisht edhe nuk është praktik që në 100 ditën e parë të ngritet interpelancë qoftë për qeverinë, qoftë për pjesëtar të individual, dhe me thënë ministrat të qeverisë, mirë po opozita atë ka shfrytzuar unë si kryeparlamentar dhe me thënë konform obligimeve procedurale që i kam me rregullore, në seancën e 11 shtatorit që është e konvokuar, ata interpelanca janë vënë në rend dite dhe ashtu siç do të vinë në rend për tu debatu, sipas rregullores një ditë e tërë, dhe me thënë i kushtohet një interpelancë, kështu që do të duhet 6 ditë të kalohet në debat nëse arrin. Mirë po ka edhe seancë tjetër të cilën e kam konvokuar për 13 shtator, në të cilën seancë pika e parë rendi ditës është ligji për gjuhët, i cili tani më sot, ka dita e sotit veç ka filluar debati në Komisionin AM në Komisionin për Çështje Evropiane, i cili duhet zgjas 3 ditë dhe në seancë kur të vinë, do të thonë, të debatohet për nevojën për miratim të ligjit. Ligji është në procedurë të rregullt, janë çështje për cilat, do të thonë, do të shkojnë. Dhe duke pas parasysh faktin që nga 25 shtatori fillon fushata parazgjedhore për zgjedhjet lokale, ne kemi bërë praktik që në atë periudhë mos mbahen seanca parlamentare për faktin që edhe sikur të mbahen seanca do shndrohen në fushat parazgjedhore, kështu që unë kam vendosur që prej asaj dite
deri në zgjedhje të jap mundësi deputetëve të përkushtohen për aktivitetet partijake të partive që i përfaqësojnë. Nëse s'do të kishte një aleancë shqiptarëve, Gruevski vështirë se do të dilte në opozitë. Ka rrethana të reja politike në Maqedoni, por në takimet e partive shqiptare që e bën të aleancë për të formuar qeverinë e re me Zaevin, po mungon partia Besa. Apo lëkundet aleanca e shqiptarëve në Maqedoni? Aleanca e shqiptarëve në kuptim të procesit pas zgjedhor ishte marrëveshje ndërpartijake kundrejt dy bloqeve politike maqedonëse për faktin që asnjëri prej bloqeve individualisht nuk siguronte mundësinë për shumicë parlamentare. Në fakt, minimumin prej 61 deputetësh e siguronte VMRO-DPMN dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, mirë për çështje parimore për cilat nuk u morën vesh në gjitha pikat që ishin të definuar në marrëveshjen ndërpartijake të subjekteve politike shqiptare paraprakisht, e cila në 7 janar të vitit 2017 edhe u publiku, më 9 janar nga Ivanov Gruevski si parti që kishte fituar më tepër mandate, më shumë mandate domethënë në zgjedhjet, por nuk siguronte shumicën, mori mandatin për të mund të fillon bisedimet për qeverisje të re, për mos pajtime për çështje parimore, nuk u arrit, pas 20 ditëve nuk u arrit marrëveshje që të bëhet koalicionim, dhe situata u fut në një trend që sipas rregullave mandati të jepet partisë tjetër me radhë e cila kishte numrin e duhur të deputetëve. Mirë, aty hyri në skenë Ivanov, i cili në mënyrë antikushtetuese pa të vendos do parime dhe do kërkesa që në kushtetut nuk janë të përshkruar as si kompetencë e tij, as si mundësi që ai të ketë dorë aty. Në fakt, ai kërkonte verifikimin e firmave të shumicës dhe kërkonte qasje në propozim programin qeveritar të shumicës së ardhshme, gjë që në kushtetut domethënë si kompetencë e tij nuk është, po ja të shfrytëzonte për të rritur intensitetin e konfliktit në vend, gjë që edhe ajo i kontriboi, domethënë edhe ajo sjellje e tij kontriboi ngjarjeve të 27 prillit që rezultonte po që se shkonin sendet ndryshe për asaj çka ndodhi më 27 prill. Ai ishte i gatshëm që të shpallë dhe gjendje të jashtëzakonshme për të fut pjesë të ushtrisë mes gjojat palëve të konfrontuara. Për të mirën e vendit, për të mirën e qytetarëve, është mirë që ajo punë nuk ndodhi për faktin që do të tensiononte edhe më tepër situatën në vend. Dhe nga ai parim, partitë politike, domethënë dhanë firmat, verifikuan që ka shumicë parlamentare, por pushteti përparshëm, gjithsesi VMRO-DPMN, vazhdoi që të bën obstruksionet në konstituim të parlamentit, gjithsesi të pengon zgjedhjen e kryetarit të parlamentit. Ajo ishte blerje kohe për faktin që Prokuroria Speciale tani më kishte nis disa iniciativa për kundërvajtje, gjithsesi për veprat penale që dilnin nga materialet e përgjuara, dhe mendoj që për të bler kohë sa më tepër që edhe afati i Prokurorisë Speciale për të mund të ngrenë akt akuza ishte i përkufizuar dhe besoj që në atë drejtim ka qenë gjithë veprimi i VMRO-s që sa më shumë kohë të blen, gjithsesi sa më pak kohë të lënë Prokurorisë Speciale për të mund të procesuar lëndë të reja. Gjithsesi në gjitha këto zhvillime shqiptarët, edhe pse ndarën disa parti, edhe pse në fakt BDI-ja nxorën me pak deputet, shqiptarët nxorën me pak përfaqësim numerik, por si faktor u fuqizuan më tepër në vendimarrjen politike që merret tani në Maqedoni. Si është duke u shfrytzuar ky moment politik për të avancuar të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni? Po unë mendoj që nuk duhet të tentuar që kjo të prezantohet si moment për ta shfrytzuar në kuptimin politik, por mbi gjitha mendoj që paraprakisht marrëveshja ndërpartijake e partive politike shqiptare, të cilët në atë marrëveshje kanë vënë pikat e përbashkëta të fushatës parazgjedhore, që kanë qenë të ndara, jep mundësinë që mos ketë dallime në qasje të punës dhe angazhimit të subjekteve që janë pjesë e shumicës parlamentare, në kuptimin që nuk mund njëra tjetrën të akuzojnë për arritje ose mos arritje të asaj çka ka qenë përcaktim i koalicionimit. Dhe kjo lehtëson punën e gjithë subjekteve politike brenda koalicionit. Aspekti i pjesëmarrjes praktike në ekzekutiv është çështje
individuale që çdo njeri që është bartë si funksionit përkatës në digasterin përkatës ka përgjegjësi dhe mundësi individuale për veprim dhe perceptimi do të jetë ashtu siç do të jetë perceptimi tek qytetarët dhe për këtë arsye mendoj që nga ky pozicion edhe nuk është e arsyeshme për të bërë një vlerësim të tillë. Ajo që është në relacion parlament-qeveri duhet të theksoj se me ardhjen time në parlament kemi arritur që parlamentin të ngritim në vendin ku duhet të jetë sipas përcaktimit politik të sistemit politik në Republikën e Maqedonisë, që tamam parlamenti të jetë korrektor dhe mbikëqyrës i punës së qeverisë dhe në atë drejtim në disa raste me veprime konkrete kemi treguar që qasja ndaj atyre që nuk e respektojnë institucionin parlament do të jetë e atill siç keni pas mundësinë të shihni reagimin ndaj ministrave përkatës. Dhe në këtë drejtim mendoj që edhe qeveria ka kuptuar se parlamenti është institucioni ku ata duhet të drejtohen dhe ku ata duhet të respektojnë dhe të jenë llogaridhanës. Në fakt qeveria është drejtuar edhe me letër kryetari i qeverisë deri tek unë me kërkesë që të mundsohet në çdo javë, brenda javës, domethënë në një seancë, një orë të mundet qeveria në aspekt tematik të mundet të jep llogari para deputetëve. Edhe pse me rregullore të punës së parlamentit kjo çështje është rregulluar që çdo të njëjtë të fundit në muaj të mundet të mbahet seancë dëgjimore në kuptimin e pyetjeve të deputetëve dhe mes dy seancave deputetët individualisht kanë mundësi që me shkrim të drejtohen gjithë digasterëve, cili do të qoftë digasterëve me pyetje me shkrim që brenda 30 ditëve çdo një prej atyre që kanë marrë kërkesë për deputetëve kanë obligim që brenda 30 ditëve t'u përgjigjen kërkesës gjithsesi pyetjes së deputetëve. Dhe kjo është një çështje për që ne kemi themeluar dy grupe pune. Një është që duhet merret me çështjen e implementimit të përcaktimeve dhe vlerësimeve të Grekos dhe grupi i dytë është i cili duhet bën implementimin e programit 369 të qeverisë në pjesën që ka të bën me parlamentin në kuptimin e propozimit të një drafti të ri të rregullores punës së parlamentit që mund të tejkalohen gjithë këto kuptimet në kuptimin e interpretimit ndryshëm të normave të caktuara të rregullores dhe kjo të jetë më së miri çështja e cila do të vënë në rend gjithë përcaktimet e rregullores punës së parlamentit. Edhe pse ka kaluar shumë kohë tashmë duhet vazhdimisht i kthehemi marrëveshjes së Ohrit, sepse ju e dini, ju si ushtarak karriere, keni oficer i ushtrisë jugoslave armatës Maqedonisë, pastaj ju bashkuat UÇK-s, një luftë që prodhoi një marrëveshje për të avancuar, për të kthyer dinjitetin shqiptarëve në Maqedoni. Edhe pse ka kaluar shumë kohë, duket se ka prap pika të dobta, për shembull përfaqësimi i shqiptarëve në institucione dhe në tutje çalon. Pastaj ligji për gjuhë tani është procedurë sa di në kuvendin e Maqedonisë. Pra janë disa sfida apo lihen nganjëherë pas dorë dhe agjenda ditore politike po i tejkalon këto që janë arritur dhe është një marrëveshje historike megjithatë. Në fakt marrëveshja e Ohrit asnjëherë nuk duhet edhe të harrohet për faktin që është instrument i cili tejkalon mundësinë e majorizimit të shumicës ndaj pakicës në kuptimin etnik. Ne si shqiptarë, domethënë, nuk jemi shumicë, jemi komuniteti i dytë. Numerikisht ka statistika të sakta sepse nganjëherë manipulohet me këto. Statistikat e sakta në moment nuk mund të shfrytëzohen për faktin që regjistrimi i popullatës nuk është bë ende. Ne manipulojmë me statistikën e regjistrimit fundit të vitit 2002 dhe me atë statistikë, domethënë shqiptarët në Republikën e Maqedonisë janë në 25.17%. Por si do qoftë esenca e marrëveshjes së Ohrit është instrument afatgjat i cili përcakton në kornizat e lëvizjeve politike dhe të marrëdhënieve politike brenda dy komuniteteve më të mëdha në veçantë dhe duke përfshirë edhe komunitete tjera më të vogla. Domethënë nuk janë të anashkaluar në kuptimin e përcaktimit të drejtave dhe rolit të tyre në sistemin politik. Marrëveshja e Ohrit, them përsëri, nuk mund të qasja të jetë në kuptimin afatshkurt të veprimit të një për njëshëm. Ajo është udhërfyesi në cilin drejtim në marrëdhëniet mes bashkësive etnike në Maqedoni do duhet të drejtohet në të ardhmen politikë bërje në vend. Dhe ajo garanton mundësinë që të mos ketë mundësi të majorizimit. Çështja e përfaqësimit. As ne si shqiptar në kuptimin etnik nuk duhet të llogarisim vetëm në kuptimin numerik të përfaqësimit të qenit në institucion 25%.
sepse cilësia e këtij përfaqësimi. Tani më për skaj aspektit numerik, shqiptarët në Maqedoni kanë nevojë të përfaqësimit profesional, të përfaqësimit cilësor në institucionet përkatëse, sepse veprimi mbi bazat marrëveshjesorit dhe përmbushja e atyre përcaktimeve të marrëveshjesorit varet nga vetë barcit e funksioneve dhe institucioneve që veprojnë dhe punojnë. Në atë drejtim, është bë, domethënë, edhe propozim ligji i ri, i cili përcakton në nivel të gjitha organeve shtetërore qendrore zbatimin e gjuhës së dytë zyrtare, me të gjuhës shqipe, dhe mbi këtë veprim ajo përcakton edhe disa obligime të qasjes profesionale të vetë shqiptarëve, ku do të duhet të kyçen në kuptimin edhe të përkthimit të çështjeve që do duhet të përkthehen, edhe të veprimit në aspekt gjuhësor, për faktin që thënë përsëri, atë ne duhet ta kuptojmë edhe për skaj kuptimit numerik si tërësi, edhe në aspekt cilësor do duhet të japim mundësinë për cilësi. Para kushtet për të qenë cilësor i kemi, tani më në Republikën e Maqedonisë funksionojnë 3 universitete në gjuhën shqipe, Universiteti i Tetovës në Tetov, Universiteti i Evropës Juglindore po ashtu në Tetov, dhe tani më Universiteti i ri i themeluar para 1 vjetësh, që në këtë vit akademik dhe ka bërë regjistrimin e studentëve, Universiteti Nën Tereza në Shkup, dhe ajo është burimi ku aspekti cilësor do duhet të thithet nga ato institucione për të vendosur në pozicionet caktuar në institucionet përkatëse për të mund të punojnë dhe të veprojnë konform asaj që janë pritshmëritë dhe nevojat e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Ju keni qenë ministër mbrojtje, keni një eksperiencë gjatë ushtarake. Maqedonia sperën që të jetë në NATO, që ka probleme kontesti për emrin që bëhet nga Greqia, po e mban peng, po e zvarrit. Tani mali zi hyri, Shqipëria është Kosova një ditë eventualisht shpresat janë, po ka pengesa politike për shkak të njohjeve. Si do të zgjidhet, a ka konkretisht propozime të kompromise të mundshme që mund të priten në mënyrë që Maqedonia të jetë antar, të formalizojë për antarësimin NATO? Nuk mendoj që në aspekt publik ende nuk ka propozime konkrete në kuptimin e tejkalimit të mosmarrëveshjeve rreth çështjes së emrit, në veçanti me Greqinë. Akti gjithsesi, siç theksova edhe paraprakisht, se me Bullgarinë nënshkrimi i marrëveshjes dypalshe ka bë një parafrim, domethënë një tejkalim të një mosmarrëveshje që me vite po ashtu ka qenë pengesë, dhe konform takimeve dhe bisedave që janë bërë me autoritetet greke, mendoj që ka disponim dhe momentin po gjithsesi si kryeparlamentar kam takuar ministrin e punëve të jashtme, domethënë të Greqisë, dhe shpresat janë që kanë mendim konkret për çështjet, dhe ato çështje diskutohen në qartje më të ngushta për të mund të përgatitet edhe publiku për këtë çështje, dhe besoj që situata apo pas zgjedhjeve lokale do të jetë momentumi ose situata më e qetë në kuptimin e angazhimeve politike brenda vendit, dhe subjektet politike ndoshta të jenë edhe më të qetë për të mund të koncentrohen më konkretisht rreth edhe propozimeve të mundshme konkrete. Ajo që është me rëndësi, me thënë ne si shqiptarë kemi mbajt llogari që çështja e emrit të zgjidhet në formën që mos jetë pengesë apo mos jetë përjashtuese në kuptimin e përfaqësimit shqiptarëve në shtetformësinë e Republikës së Maqedonisë. Dhe në këtë kontekst mendoj që me gjithë komunikimet që bëhet në gjitha nivelet, mendoj që është arri që të ruhet, spaku pas zgjedhjeve presim, mos prejudikojmë çështjet. Mendoj që edhe angazhimi i përfaqësuesit të Kombeve të Bashkuara, zotit Mimic, ka qenë i theksuar në këtë periudhë mbas themelimit të qeverisë së re, dhe mendoj që ka një pritshmëri edhe të qytetarëve që zgjidhja e mundshme të jetë e pranueshme, dhe çdo mend që nëse vlerësohet që duhet më shku edhe në referendum, por me përgatitje në publikun për çështjen e emrit. A çështja e problemit me kishën, thashë, është çështje që nuk e tangon aspektin e eurointegrues, por është një çështje që do të duhet në kohë të ardhshme të mendohet dhe të zgjidhet që të mund të lirohet edhe nga ai ankth, të themi, një pjesë e qytetarëve të Republikës Maqedonisë. Është raportuar shpesh se qëndron Rusia në ndikimi rus në Ballkan, për cilën administrata amerikane ka sensibilizuar vazhdimisht.
A qëndron kjo në këtë rast kontestit të emrit si alibi për shtyrën e antarësimit? Pa nuk do t'jetë gjë e re nëse vlerësojmë që ka ndikime globale, nëse i referohemi lëvizjeve globale, qoftë në rajon, qoftë në Evropë ose më gjerë, që nga 2014 janë paralajmëruar situatat cilët kanë ndodhur në fakt. Rasti i Ukrainës, ndodhit atje, aneksimi i Krimes, janë çështje për cilat s'do mend, nuk do zbulojmë ujin e ngrohtë nëse themi se po ka ndikime globale dhe Ballkani si rajon dhe Maqedonia me pozitën që ka nuk është jashtë atyre ndikimeve dhe jashtë atyre tendencave për pas ndikim, për faktin që aty janë shtytjet edhe mes dy forcave kryesore globale, me thënë SBA-ve dhe Federatës Ruse dhe normal Evropa si Evropë e Bashkuar dhe ajo ka intereset e saj në rajon dhe s'do mend që ka ndikime, i shfrytëzojnë, mirë po mendoj që qytetarët e Republikës Maqedonisë dhe bloku politik në veçanti mendoj që janë përcaktuar për eurointegrime dhe mendoj që do t'ja dalim edhe kësaj sfide, dhe me thëtë asaj gare që bëhet në nivel global. Jemi nga fundi kësaj interviste, një skandal diplomatik ndodhi me tërheqjen e diplomatëve serb nga Serbia. Është raportuar në media se Serbia ka kërkuar Maqedonisë, kjo është në fakt e vërtetë që çdo vend i kërkon që të mos e votojë, ta pengojë Kosovën në antarësinë në organizatë ndërkombëtare, rasti është me UNESCO-n konkretisht. Sa qëndron kjo dhe çfarë ndodhi? Ishte në praktikën ndërkombëtare dhe në diplomaci nuk ka kështu lloj praktike që pa kur fat paralajmërimi të bëhet tërheqja e stafit diplomatik, përfaqësimit diplomatik. Këto situata kanë ndodhur në rrethana të tjera në të kalumen shekullin e 20, por kështu veprimi shkon parapri luftrave. Unë mendoj që në rajon nuk ka nevojë asnjë prej vendeve të ndjehet i rrezikuar për qetit në kuptimin që të vijë në një situatë të tillë që ad hoc pa kur fare paralajmërimi, edhe pse ka obligim ndërkombëtar sipas konventave ndërkombëtare, çdo vend ka obligim që paraprakisht të sqarohet për veprimet që i bën, gjë që nuk ka ndodhur. Gjithashtu ka dilema të hapura, mos vallë Serbia është dashur me këtë veprim të kamuflon prezencën e përfaqësuesit saj me ndodhit në 27 prill që tani më është publike, nuk mund të mbulohet, nuk mund të tejkalohet. Mosvall ka indirekt ndikime tjera të cilat çojnë në një veprim të tillë për të penguar proceset eurointegrues. Janë çështje për të cilat kanë lënë domethënë të hapur gjithë veprimin, çdo mend që ndoshta edhe në këtë formë është dashur të çohet porosi autoriteteve të Maqedonisë kundrejt nismave dhe nevojave të Republikës Kosovës për njohje dhe mbështetje që duhet të pason, por ato nuk mbaren nga veprimet e vendeve të huaja, ato mbaren nga vendimet e autoriteteve në Republikën e Maqedonisë. A unë besoj që ne që do jetë vota e Maqedonisë për Kosovën nëse kandidojmë si vend. Besoj që do duhet të jetë se nuk ka alternativë tjetër. Republika e Maqedonisë nuk mundet të udhëhiqet me arshine të dyfishta në marrëdhënie ndërkombëtare. Marrëdhëniet ndërkombëtare janë qartë të përcaktuara dhe nëse llogarisim që në Republikën e Maqedonisë ka një komunitet të theksuar të popullit shqiptar atje, s'do mend që ai menaxhim do të përcjellet në formën më të mirë që duhet të përcjellet kundrejt asaj që ka ndodhur edhe më parë, sepse Republika e Maqedonisë tani më ka njoh shtetin e Republikës së Kosovës dhe nuk ka arsye që Republika e Maqedonisë të sillet ndryshe në kuptimin e marrëdhënieve ndërkombëtare, përkundër asaj që Serbia po kanoset me veprime reciproke për çështjet rreth emrit e në atë kuptim që ajo i paralajmëron, por mbi gjitha në raportet e marrëdhënieve ndërkombëtare shtetet nuk mund të sillen ad hoc sipas situatës momentale, por duhet të referohen konventave dhe marrëveshjeve ndërkombëtare që i kanë nënshkruar mes vetë. Me rëndësi është se diplomatët u rikthyen sërish. Pushimet ca ditë i keni kaluar në Shqipëri, kemi parë atje një foto që ka qarkulluar në rrjetet sociale dhe në portale të ndryshme me presidentin e ri të Shqipërisë Ilir Metën.
Si ka raportet me Shqipërinë, Maqedonia? Të kujtojmë, a është kaluar e pjesa kur kryeministri shqiptar Edi Rama u përfshi në atë situatë në Maqedoni për të ndihmuar shqiptarët, duke u takuar me liderët e partive shqiptare, pastaj e platforma që u interpretua nga presidenti Ivanov si një ndërhyrje direkte, pra mori për masa dukshëm më të mëdha se sa që mund të kishte në fakt një mbështetje për shqiptarët, që është e drejtë. Po në fakt raportet institucionale mes dy vendeve janë në nivelin e duhur, si dy vende fqinje. Personalisht edhe si kryetar parlamenti, por edhe si deputet, si ministra që kam qenë çdo mend që raporte edhe personale edhe institucionale edhe me Republikën e Shqipërisë, po edhe me Republikën e Kosovës, do të kemi pasur relacione edhe miqësore edhe vëllazërore që çdo mend se do të zhvillohen edhe më tutje. Ne ndoshta edhe jemi ajo ura lidhëse që lehtëson komunikimin institucional mes së dy vendeve dhe çdo mend që në fakt ajo edhe nuk ka ekzistuar çështja e implikimit të zotit Rama në veprimet dhe në vendimet politike të një pjese të institucioneve në Maqedoni, veçanti të Ivanovit, ka qenë vetëm si alibi për të arsyetuar veprimet e veta politike brenda vendit. Nuk ka të bëhet me platformë që është përpiluar në Tiranë. Platforma edhe si nocion është akt dhe dokument ndryshe pra asaj çka është marrëveshje ndërpartijake e partive politike shqiptare në Maqedoni. Ajo botërisht dihet se partitë politike shqiptare, duke mos i besuar njëra tjetrës, në veçanti theksohej mosbesimi i shprehur i lëvizjes Besa kundrejt disa subjekteve tjera në atë marrëveshje, pretendonte që të ketë një ndërmjetësim verifikues i asaj çka janë marrë vesh në shkup partitë politike shqiptare. Me dëshirën më të mirë për të mund të kontribuon në atë drejtim zoti Rama, pa të ftuar individualisht gjithë liderët shqiptarë dhe me dakordim të tyre, formalisht janë ulë veç për të qenë se janë bashkë, dhe ajo u shfrytëzu mësandej prej Ivanov dhe prej VMRO DPMNS, e cila nuk kishte gatishmërinë për transfer të pushtetit, duke e ditur si që nuk ka mundësinë për të bërë. Si argument për ta kundërshtuar. Por ka qenë vetëm argument për ta shfrytëzuar për qëllime politike brenda vendit. Mendoj që edhe në publik, si qytetar, me thënë përgjithësi, po edhe si institucione shtetërore, është të kaluar çështje që nuk e ka atë peshë që ka pas paraprakisht. Me Kosovën si do të avancohen raportet? Po jap një shembull konkret, bizneset këtu që prodhojnë ankohen se po eksportojnë me vështirësi prej disa muajsh në Maqedoni. Si do të kalohen këto pengesa? Po fakti është që ka mungesë të marrëveshjeve deri në fund të përfundohen gjitha aspektet e marrëveshjeve. Në aspekt përgjithshëm ka marrëveshje bilaterale për tregti të lirë, por në veprim konkret institucionet tjera mësandej ka norma për cilët ndoshta edhe në kuptim teknik kanë mosmarrëveshje të zbatimit normave dhe mendoj që me komunikimin që bëhet ndërinstitucional është mënyra më e mirë e tejkalimit çdo problemi që ndodhen. Unë mendoj që për skaj gjithë problemeve me komunikimin që bëhet tejkalohen prompt në aty për aty dhe me thënë çështjet, por ajo duhet të rregullohet me normat e duhura që duhet të rregullohet në kuptimin e marrëveshjeve bilaterale, të theksohen dhe të qartësohen gjitha mosmarrëveshjet deri në fund. Republika e Kosovës është potencial i madh në tregtar për Maqedoninë dhe mendoj që është interes i përbashkët të dy vendeve që ato raporte të se ndërtojnë edhe më tutje, në kuptimin si që dini tani më lëvizjet janë me letër njoftim, më të hyrje dalit janë më të lira, por mbi gjitha konform përcaktimeve për sigurit integrumit kufime, ka edhe procedura shtesë që janë obligim i përcaktimeve nga raport progresi për antarësim në Unionin Evropian, që duke i bartë ato norma evropiane në legislative tona, obligojnë që disa aspektet të kufive të kenë dhe çështjet të natyrës që edhe ju i përmendni, por mbi gjitha them përsëri komunikimi i drejt për drejt institucional bën që ato veprimet të tejkalohen më shpejt dhe më lehtë për gjithë. Ne jemi të vetëdijshëm për gjithë peripecitë që i kanë
qofshin njerëzit individualisht, qofshin kompanitë që bëjnë tregti me Republikën e Maqedonisë. Ta përmbyllim me zgjedhjet lokale, zgjedhjet do kemi në Kosovë, zgjedhjet lokale në tetor do ketë zgjedhje lokale edhe në Maqedoni, një garë e fortë mes dy rivalëve partive maqedoneze, por garë e fortë edhe mes partive të shqiptarëve me kandidatët që i kanë nxjerrë në këto zgjedhje si parashikojnë këto zgjedhje. Do të sjellin në risi. Mu mendoj që angazhimi do të jetë më i madh i partive politike për faktin që zgjedhjet lokale duhet të verifikojnë edhe reflektimin e kësaj shumice parlamentare. Në veçanti në kontekst të verifikimit të pozicionit të LSDM-s, e cila do të duhet kundrejt VMRO-DPMN-s edhe në këtë nivel të pushtetit të verifikon pustetmbajtjen, nëse arrin të verifikohet, dhe nëse verifikohet ajo do të stabilizon mjaft pushtetin qendror në kuptimin e funksionimit. Nëse jo, atëherë do të shton problemet në kuptimin e funksionimit institucional, për faktin që shumica është e brisht, është e ngushtë dhe normal që një pozicionim i tillë politik në pushtetin lokal do të jep fuqi, domethënë opozitës, ose do të jep mundësi më të mëdha shumicës parlamentare. Një situatë gati e ngjashme me Kosovën, ku edhe këtu shumica e tillë relacioni që kjo është hapësira. Vlerësimet, perceptimet janë të njëjta, për atë arsye dhe situatët i kemi gati të njëjta. Faleminderit shumë që erdhët mysafir në emisionin e sonte dhe ju dëshirojmë sukses në punën tuaj. Faleminderit, ishte kënaqësi ime. Ishte kryetari i Kuvendit të Maqedonisë, Talat Xhaferi, që ndronë me programet në vazhdim të televizionit publik të Kosovës.